Islam. Dega Shkup ju prezenton emisionin Gjurmëve të të dashurit ton. Parë që bisedimet nuk sollën ndonjë rezultat, Kurejshët ju kthyen përsëri keqtrajtimeve dhe dhunës. Këtë radhë ata u përqendruan më shumë te gratë muslimane. Kjo pasi vu në re që gratë kishin shumë ndikim në përhapjen e Islamit. Ajo që u bë shkak për pranimin e Islamit nga Omer ibn Khattabi ishte motra e tij Fatimeja dhe sklavja. Shkak për islamin e Hamzës ishte po një vajzë muslimane që i tregoi se si Ebu Gjehli e kishte fyer profetin sallallahu alaihi wasallam. Ajo që i dha vullnet profetit sallallahu alaihi wasallam ishte gruaja e tij Hadijeja. Dëshmorja e parë në islam ishte po ashtu një grua. Kështu filluan të keqtrajtojnë gratë, sidomos ato që nuk ishin për krahje. Nga gratë që u keqtrajtuan janë Zenira, Nehdia, Umu Ubejs e tjerë. Këta ishin të gjitha sklave dhe nuk ishte kushti mbroj. Nehdia, për shkak të torturave nga Ebu Gjehli, humbi përkohësisht edhe shikimin. Profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte kuptuar vlerën e grave dhe u kushtoi rëndësi. Po kështu edhe Kurejshët e kishin kuptuar se çfarë ndikimi kishin ato te muslimanët. Për këtë filluan t'i torturonin. Po ne muslimanët e sotëm, a e kemi kuptuar vlerën e grave? Duke qenë se ato përbëjnë gjysmën e shoqërisë dhe janë po ato që edukojnë dhe gjysmën tjetër, u takon që gratë të jenë e gjithë shoqëria. Një shtresë tjetër që keqtrajtohej nga Kurejshët ishin llëtërinjt. Një prej tyre ishte edhe Musab ibn Umeri, nga më të përgëdhelurit e Mekkes. Sa herë që kalonte në një rrugë, kuptoi që aty ka kaluar Musab ibn Umeri për shkak të erës së parfumit që linte pas. Rrobat e tij nuk bleheshin nga prodhimet e vendit, por vinin të porositura nga Shami dhe Jemeni. Me gjithë jetën luksoze dhe të mirat që e rrethonin, ai pranoi Islamin. Kur e mori vesh nëna e tij, e mbylli në shtëpi për 3 vite rresht. Për 3 vite rresht ai nuk e takoi profetin sallallahu alaihi wasallam, megjithatë ai vazhdoi në islam. Edhe pse nëna e tij e kishte mbyllur në shtëpi, ai vazhdonte ta respektoi atë, saqë thuhet që asnjëherë nuk e shikonte me inat. Nga të rinjt që u keq trajtuan ishte dhe Talha ibn Ubejdullahu, i cili ishte vetëm 15 vjeç. Nëna e tij urdhëronte sklevrit që ta lidhnin dhe nxirrte jashtë duke e sharë dhe e goditur në rrugë. Një ditë dikush e shikon dhe e pyet një njeriu aty pranë: "Kush është ky që torturohet kështu?" Ai iu përgjigj: "Është Talha ibn Ubejdullahu, dhe ajo që e shan dhe ra është nëna e tij." "Po përse vepron kështu?" pyeti i habitur. "Sepse ka lënë fejën e saj dhe ka përqafuar një fej tjetër," iu përgjigj. "Po përse nuk ja kthen dhe la kundërshtoi?" pyeti përsëri. "Nuk e bën këtë pasi feja e tij nuk ia lejon këtë." Imran ibn Husajni ishte dhe ai nga të rinjt që kishte pranuar islamin, por
babai i tij nuk dinte gjë. Një ditë, derisa ishte te shtëpia e Erkam ibn Erkamit me profetin sallallahu alaihi wasallam, dëgjon që babai i tij troket në dejër. Dy nga muslimanët e mbuluan me trupat e tyre që të mos e shihte babai i tij. Babai i tij hyri dhe deklaroi Islamin para profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur e dëgjoi këtë Imrani, i largoi dy muslimanët që e mbulonin dhe ushtri për tokë duke puthur këmbët e të atit. Më pas u përqafuan dhe qan me lot, gjë që i bëri të gjithë të pranishmit të qani. Megjithëse vuanin nga prindërit e tyre, ata i respektonin dhe nuk mund të silleshin keq. Një lot hidhërimi që mund të rjedh nga syt e nënës është më i madh se gjunahet e një viti. Në kulmin armiqësisë dhe keqtrajtimeve ndodhin gjëra të çuditshme te vetë kundërshtarët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Tre prej kundërshtarëve më të përbetuar të profetit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Xehli, Ebu Sufjani dhe Ahnes ibn Shurejku, në netët pa hënë shkonin pranë shtëpisë së profetit sallallahu alaihi wasallam për dëgjuar Kur'an prej tij derisa falej natën. Kjo ndodhte pa e ditur për njëri tjetrin. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam përfundoi namazin e natës pak para mëngjesit, derisa qohen të largohen, përplasen me njëri tjetrin. Kur u njohën, i premtua njëri tjetrit që të mos vinë më dhe kështu ndanë. Përsëri i shkojnë të tre natën tjetër dhe përsëri përplasen me njëri tjetrin kur deshën të largohen. Edhe natën e dytë i japin besë njëri tjetrit që të mos vinë, dhe përsëri vinë për të tretën herë dhe përplasen. Zoti i çonte ajete me qëllim që diçka e tillë të dëshmojë kundër tyre ditën e Kiametit, pasi ndikoheshin nga Kurani dhe u pëlqente ta dëgjojnë, megjithatë nuk besuan. Nuk besuan për shkak se zgjodhen interesat e tyre personale. Jo besimtarët ndikoheshin dhe prekeshin nga leximi i Kuranit, kurse ne sot nuk e ndjejmë. Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: a nuk e studiojnë me vëmendje Kur'anin? Por jo, ata janë zemra që kanë drynat e vetë. Muhammed 24. Këtë trajtimin dhe muslimanëve ushtuan dhe më shumë. Sa që kishte musliman që prej torturave e the këmbëdoras dhe nuk drejtohej dot. Derisa i rihnin u thoshin: kush është më i mirë, Lati dhe Uza apo Zoti Muhammedit? Dhe detyronin që të thoshte Lati dhe Uza. Më pas merrnin një kafsh dhe u thoshin: thuaj që kjo kafsh është më e mirë se Zoti Muhammedit. Dhe vazhdonin në tortura derisa të thoshte siç donin. Ammar bin Yasiri u torturua keq nga jo besimtarët e Mekës, të cilët e detyruan të shante profetin sallallahu alaihi wasallam dhe fejnë që kishte përqafuar. Pasi e lënë të lirë, shkoi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe me lotët në sy për ato që kishte thënë, i tha: o i dërguar i Allahut, nuk më lanë të qetë duke më torturuar derisa fash atë që kërkuan. Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti: po në zemrën tënde çfarë ndjen, o Ammar? Ammar i përgjigjet: të qetë me besimin që kam zgjedhur, o i dërguar i Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam i thot: o Ammar, nëse rikthehen me tortura, riktheu dhe ti me ato që the. Duke parë këtë gjendje të rënd, profeti sallallahu alaihi wasallam u mendua në një zgjidhje. A i mendoj që më mirë do të ishte sigur të emigronin në një vend tjetër. Ishte hera e parë që dikush u propozon të Mekasve të largohesh nga vendi i tyre. Arabët
ishin shumë të lidhur me vendingjen dhe largimin nga vendi i tyre ishte diçka e papranueshme. Jo vetëm që do të largoheshin nga vendi i tyre, por do udhëtonin në det derisa ta arrinin në Abisini. Pra, nuk ishte një vend diku në gadishën arabik, por në Abisini. Kështu, profeti sallallahu alaihi wasallam u tha: shkoni në tokën e Abisinis, pasi ajo është tokë e begat. Atje gjendet një mbret i cili nuk lejon të bëhet padrejti kujt. Qëndroni atje derisa të caktoj Zoti një zgjedhje tjetër. Mbreti që ishte në Abisini ishte kristian. Megjithatë, profeti sallallahu alaihi wasallam e quajti të drejtë. Të qenit e tij krishter, nuk e pengoi profetin sallallahu alaihi wasallam të përmend cilësitë e tij të mira. Allahu në Kur'an rreth të krishterëve thot: ndër ihtar të librit kasish, që po ja besove një sasi të madhe ari, a i ta kthen ty atë. Por ka ta til, që po ja besove një dinar, a i nuk ta kthen ty atë, përveç nëse gjithë një i rigati. Ali Imran 75. Këte e themi pasi ka shumë prej muslimanëve që i paragjykojnë të tjerët thjesht se nuk janë musliman. Po përse profeti sallallahu alaihi wasallam i urdhëronte të emigronin në një vend të largët dhe jo në një vend në gadishullin arabik? Kjo pasi Qureshët ishin fisi më me ndikim ndër fiset tjera në gadishull. Kështu, sa ta mernin vesh, do të kërkonin që t'i kthenin dhe do t'i keqrajtonin edhe më shumë. Ata duhet të shkonin në një vend ku Qureshët të mos kishin pushtet ndaj tij. Derisa muslimanët përgatiteshin për të emigruar për në Abisini, profetit sallallahu alaihi wasallam i shpallet surja Maryam dhe ajo Kehf. Këto dy sure flasin mbi të krishterët, dhe për shkak se muslimanët po emigronin në një vend të krishter, u duhej të pajiseshin me njohuri rreth fesë së krishterë. Surja Maryam flet shumë rreth Isait alayhis salam, nënës së tij Maryemes dhe familjes së tyre. Me këto njohuri, muslimanët kur të shkonin në Abisini, du të tregonin të krishterëve respektin që kishin për Isain alayhis salam. Duke njohur kulturën e banorëve të Abisinis, ata dhe e kishin më të lehtë të integroheshin dhe të komunikonin me shoqërinë aty vendi. Kjo do bënte që muslimanët që do të shkonin do përfaqësonin sa më denjësisht muslimanët e Mekës. Kurse surja tjetër që ju shpall profeti sallallahu alaihi wasallam, surja Kehf, përmban histori të besimtarëve që kanë emigruar nga një vend në tjetrin, për shkak se muslimanët që do emigronin për në Abisini ishin të lodhur shpirtërisht dhe e kishin vështirë të largoheshin nga vendlindja, dhe kjo sure u jepte kurajo dhe shpresë. Në këtë sure përmenden djemt e rinj që largohen nga vendi i tyre dhe strehohen në shpellë për të mbrojtur besimin e tyre. Gjithashtu përmendet emigrimi i Musait alayhis salam për te Hidri për të marrë dije. Hidri gjatë udhëtimit me të e mëson që gjërat në jetë nuk të vinë sikur i dëshiron, prandaj duhet të durosh. Aty përmendet edhe historia e Dhulkarnejnit, i cili emigronte dhe lëviste në tokë me qëllim që të vendoste rregull. Numri atyre që emigruan për në Abisini arrinte në 100 persona. Ata u nisën të ndarë në dy grupe. Grupi i parë ishte 18 veta, kurse i dyti afërsisht 85. Kur dilin nga Meka, dilin se cili vetëm ose me gruan e ti. Në këtë kohë, numri muslimanëve në Mekë
arrinte në 300, dhe me emigrimin në Abisini, po largohej 1/3 e tyre. E gjithë kjo sakrificë bëhej vetëm për çështje të fesë, për dashurinë, për të ruajtur fenë në zemrat e tyre. Neve sot nuk na kërkohet që të lëmë vendin ku kemi lindur dhe të emigrojmë, por për të ruajtur këtë fe, kërkohet që të falemi, të agjërojmë, femrat tona të mbulohen, gjëra që janë të lehta për të zbatuar. Nga ata që emigruan për në Abisini, ishte edhe Uthman ibn Affani me gruan e tij Rukijen, që ishte vajza e profetit sallallahu alaihi wasallam. Me ta ishte edhe Jafer ibn Ebi Talibi, djali i gjagjajt të profetit sallallahu alaihi wasallam. Me ta ishte edhe Abdurrahman ibn Aufi, një nga pasanikët më të mëdhenj të Mekës. Ishte edhe Zubair ibn Awami dhe Ummu Habibja, vajza e Ebu Sufjanit. Me këta, profeti sallallahu alaihi wasallam kërkonte që t'ju çojë mesazh tre qarqeve. I pari ishte mbreti i Abisinis në Gjashiu. Duke dërguar dhe këta me muslimanët e tjerë, profeti sallallahu alaihi wasallam i thoshte në Gjashiu që në rrugën time, ashtu siç më ndjekin të varfrit, më ndjekin edhe njerëzit me pozitë më të lartë mes kurejshëve. I dyti ishin kurejshët. Mesazhi që u dërgon të atyre ishte se këta nuk kishin nevojë të emigronin, por emigruan për shkak të besimit të cilin kanë përqafuar. Vetëm se profeti u kërkoi që të shoqëronin njerëzit e dobët dhe të varfër, ata pranuan ta linin Mekën. I treti ishin muslimanët e varfër dhe të dobët që do të emigronin për në Abisini. Duke dërguar me ta dhe vetë vajzën e tij, a ju jepte kuraj dhe forcë që të mos mendojnë që i dërgoj atje dhe i harroj. E veçan nga ky emigrim është se asnjë nga të pasurit, të afërmit dhe muslimanët e tjerë nuk refuzoi të shkojnë në Abisini. Të gjithë u treguan të gatshëm për të emigruar. Periudha që qëndruan në Abisini ishte 15 vjet. Vetëm pasi profeti sallallahu alaihi wasallam nënshkroi me Mekasit marrëveshjen e Hudejbijes dhe fitoi betejën në Khajber, ai u dërgoi dikë që t'i lajmëroi të kthehen. Megjithse profeti sallallahu alaihi wasallam kishte zënë vend në Medinë dhe kishte filluar të konsolidojë pushtetin e tij, ai nuk kishte pranuar deri në marrëveshjen e Hudejbijes që muslimanët në Abisini të ktheheshin. Kjo, pasi profeti sallallahu alaihi wasallam mendonte që nëse do të sulmoheshin në Medinë nga jo besimtarët dhe do të goditeshin keq, të kishte një bazë tjetër nga ku do të përhape Islami. Me dërgimin e muslimanëve në Abisini, profeti sallallahu alaihi wasallam betejën e kalonte nga brenda Mekës jashtë saj, dhe kurejshët filluan të mendojnë se si të reagonin nda një situatë të tillë. Ata gjetën që njëri prej tyre, Amr ibn Asi, ishte mik me Nejashiun, mbretin Abisinis. Kështu e nisën atë dhe Abdullah ibn Ebi Rabian për të Nejashiu, pasi i pajisën me dhurata dhe pasuritë të shumta për mbretin. Pasi arritën në Abisini, ata shpërndanë dhuratat për mbretin dhe parinë e vendit dhe u ulën t'i qajnë në hallin për cilin kishin vajtur. O mbret, i thanë, këta që kanë ardhur të ti janë njerës mendjelet. Kanë lënë vendin e tyre dhe kanë lënë prindrit e tyre duke qarë. Ata e braktisën fenë tonë dhe nuk e kanë pranuar fenë tënde. Prindrit dhe të afërmit e tyre në kanë dërguar neve që të na i kthesh përsëri. Këshilltarë dhe paria i apritë me njëherë. Të vërtetën e ke thënë, o mbret, kthejmë brapsh në vendin e tyre. Por Nejashiu përgjigj,
Jo për Zotin, nuk do t'i kthej derisa ti dëgjoj edhe ata. Ishte mbret i krishter, por ishte mbret i madh. Kulmi i drejtësisë është kur të dëgjosh mendimin e të dy palëve në konflikt. Kur erdhën muslimanët para mbretit, nuk e dinin se si qëndronte puna. Sapo hynë në dhomën që rrinte në Xhashiu, paan që në anën e djallët të ti ishte Amr ibn As. Kur u afruan, mbretu i tha: "Kam dëgjuar që keni lënë fen tuaj dhe nuk keni ndjekur fen time. Keni ardhur në toka tona dhe nuk e dim përse keni ardhur. Çfarë është kjo fe të cilën keni ndjekur?" Qohet Gjafer ibn Ebi Talibi dhe afrohet tre hapa më shumë me mbretin dhe flet në emër të të gjithë muslimanëve të tjerë. Ajo që dhe bën përshtypje në këtë rast është se megjithse kishin vajtur pa e ditur se përse i kishte thirrur mbreti, ai që foli prej tyre ishte vetëm njëri. Pra kishin në rregull dhe nuk flisnin që të gjithë në një kohë. Gjithashtu, ai që foli ishte Gjafer ibn Ebi Talibi. Kjo me qëllim që të dinin që ai ishte djali i xhaxhait të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe se të njëjtin qëndrim kishte mbajtur dhe gjyshi i tij Abdul Mutalibi para mbretit e Breha. Sot në shumë universitete jepen leksione mbi mënyrën se si ta prezentosh idenë tënde sa më shkurt dhe më qartë. Kurse Gjafer ibn Ebi Talibi, që kishte dal nga shkolla e profetit sallallahu alaihi wasallam, në shtëpinë e Erkam ibn Erkamit, e bëri këtë gjë para 1400 vitesh. Ai i u drejtua mbretit me këto fjalë: "O mbret, ne kemi qenë në ignorancë të plotë. I forti prej nesh hante të dobtin. Shkonim keq me fqinjt dhe i prishnim lidhjet farefisnore. Vazhduam në këtë gjendje derisa erdhi një burr prej nesh që i njihnim farefisin, sinqeritetin, besueshmërinë dhe nderin e tij. Ai na urdhëroi të pranojmë Islamin, të themi gjithmonë të vërtetën, të mbajmë amanetin, të shkojmë mirë me farefisin dhe të respektojmë fqinjun. Populli ynë shpalli armiqsinë kundër nesh. Ata na bën padrejti dhe na keqtrajtuan. Më pas profeti ynë na urdhëroi që të largohemi nga vendi ynë për në Abisini, pasi atje është një mbret që nuk i bën kujt padrejti. Kështu ne erdhëm në tokën tënde dhe të zgjodhëm ty nga gjithë të tjerët." Po të analizojmë fjalën e Xhaferit, do shohim që ai e ndau atë në disa paragraf. Paragrafi i parë flet mbi gjendjen e tyre të përgjithshme para se të vijë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i tregon gjëra që çdo njeriu urren. "O mbret, ne kemi qenë në ignorancë të plot. I forti prej nesh hante të dobtin. Shkonim keq me komshit, i prishnim lidhjet farefisnore." Paragrafi 2 përshkruan cilësitë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. "Vazhduam në këtë gjendje derisa na erdhi një burr prej nesh që i njihnim farefisin, sinqeritetin, besueshmërinë dhe nderin e tij." Paragrafi 3 prezanton në fejnë me cilën u dërgua profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai na urdhëroi të pranojmë Islamin, të themi gjithmonë të vërtetën, të mbajmë emanetin, të shkojmë mirë me farefisin dhe të respektojmë fqiu. Paragrafi 4 tregon e reagimin e popullit të ti në kësaj feje. "Populli ynë shpalli armiqsinë kundër nesh. Ata na bën padrejti dhe na keqtrajtuan." Paragrafi 5 ngre prestigjin dhe emrin e mirë të mbretit në Xhashi. Më pas profeti ynë na urdhëroi që të largohemi nga vendi ynë për në Abisini, pasi atje është një mbret që nuk i bën kujt padrejti. Kështu ne erdhëm në tokën tënde dhe të zgjodhëm ty nga gjithë të tjerët.
pasi dëgjoj këto në gjashiu e pyeti: a keni diçka që Zoti ja ka shpallur profetit tuaj? Po, ju përgjigj Gjaferi dhe filloj të lexoj surën Merje. Pasi dëgjoj pjesë nga kjo sure, në gjashiu dhe Paris filluan të rjedhin lot. Më pas në gjashiu tha: për Zotin, ajo që the ti dhe ajo me cilën është dërguar Mesia kanë dalë nga njëti burim drite. Më pas u tha muslimanove: qëndroni të qetë, se për Zotin nuk u kthej kur. Pastaj u kthyen nga Amr ibn Asi dhe i tha: edhe ti o Amr, largohu, se nuk i dorëzoi te ju kur. Atë ditë Amr ibn Asi u çmend nga inati. I inatosën në kulm, i thot shokut të ti Abdullah ibn Ebi Rabijas: për Zotin, do të shkoj përsëri të nesërmen të Nexhashiu dhe të shpëtoj njëherë për gjithmonë për tyre. Abdullah ibn Ebi Rabija ja ktheu: mos e bëj, pasi kemi njerëzit tanë në mesin e tyre. Kjo pasi ishte ndikuar nga fjalët që tha Gjaferi, dhe për këtë pas pak kohe pranon dhe Islamin. Por Amri ja kthen: për Zotin që do e bëj. Të nesërmen shkon përsëri te Nexhashiu dhe i thot: o mbret, ata thonë një fjalë të rënd për Mesin. Çfarë thonë? E pyeti Nexhashiu. Nuk mundem ta them, e a ktheu Amri. Atër Nexhashiu i thiri përsëri në pallat dhe i pyeti: kam dëgjuar që profeti juaj thot për Mesin një fjalë të rënd. Gjaferi tregon që vendosa t'i them të vërtetën dhe i thash: ne themi që ai është rob dhe i dërguar i Allahut, dhe është fjalë e Zotit që ia dha Merjemes së pastër. Atëherë Nexhashiu mori një shkop dhe bëri një viz me të në tokë dhe tha: për Zotin, nuk e kalon këtë viz Mesia. Ajo që the është ajo që ka ndodhur në të vërtetë. Shkoni dhe do të jeni të sigurt në vendin tim. Kush e fyen do të ndëshkohet dhe nuk do të keq trajtoheni në vendin tim. Për Zotin, më lehtë e kam të humb një mal prej floriri se sa të keq trajtohet ndonjëri prej jush. Më pas u drejtua Amr ibn Asit: o Amr, meri dhuratet e tua, pasi nuk pranoj rushfete për pushtetin që më ka dhënë Zot. Gjatë 15 viteve që qëndruan në Abisini, ata kontribuan në zhvillimin e vendit ku jetonin. Me qenë se banorët e Abisinis i pëlqenin prodhimet prej lëkure, ata mësuan se si të prodhonin dhe më pas u ashisnin vendasve me çmim më të lirë. Nga kjo, vendasit u lidhen shumë me muslimanët. Gjatë qëndrimit në Abisini ndodhe një revolt kundër mbretit Nexhashi. Me të nisur revolta, mbreti mblodhi muslimanët dhe i vendosi në disa anije dhe u tha: qëndroni në anije derisa të përfundoj kjo trazir. Nëse më mposhtin, udhtoni ku doni. Nëse do të fitoj, do të vazhdoni të qëndroni në tokën time. Pasi fitoi mbreti dhe u kthyen përsëri, ata tregojnë që nuk jemi gëzuar me gjë tjetër më shumë se sa me fitoren e Nexhashiut, vetë se kur u kthyem dhe takuam përsëri profetin sallallahu alaihi wasallam. Derisa ishin në Abisini, përhapet një lajm që Kureshët kishin pranuar Islamin. Kështu një pjesë e madhe prej tyre u kthyen në Mekë. Kur u kthyen, pan që kjo nuk ishte vërtet. Lajmi që Kureshët kishin pranuar Islamin ishte përhapur pasi një herë profeti sallallahu alaihi wasallam kishte filluar të lexojë surën Nexm para Qabes me zë të lartë. Në këtë kohë Kureshët këshillonin kudo që të mos dëgjonte nga ajo që këndon profeti sallallahu alaihi wasallam. Këtë herë të gjithë Kureshët dëgjonin dhe asnjë nuk fliste. Vazhduan kështu derisa profeti sallallahu alaihi wasallam filloi të lexojë pjesën e fundit të surës. Pra,
cilës së mirë të Zotit tënd i ke dyshim. Ky Muhamedi është një qortues i llojit të qortuesve të parë. E afërta është afruar, pos Allahut nuk ka kush që mund ta largoj atë. A prej këtij ligjërimi po çuditeni? E po qeshni dhe nuk po qani? Madje edhe e zëni në asgjë? Pra, bini në sejgjde për Allahun dhe adhurojeni. E Nexhm 55:62. Kur dëgjuan këtë, nuk mbeti kush prej tyre parën në sejgjde, me disë se ishin jo besimtar. Kjo ndodhiu përhap kudo, sa që arriti dhe në Abisini, dhe shumë prej muslimanëve u kthyen. Kur i pyetën Kureshët se përse rrahet në sejgjde, than: për shkak se Muhamedi foli për Zotat tan dhe na tha që të biem në sejgjde dhe ne ra. Gënyen se nuk dinin si ta shpjegonin. E nga njerëzit të cilët u kthyen nga Abisinia ishte edhe Uthman ibn Madhun. Pas që u kthye, Velid ibn Mughire i premtoi që do ta mbroi dhe nuk do të lejonte kënd që ta keqtrajtonte. Të gjithë muslimanët të Mekë torturoheshin dhe fyeshin pse ishin musliman. Sa herë e shihte një musliman që ofendohej dhe rrihej nga Mekasit, e kuptonte që ai afrohej më tepër me Zotin. Kurse atë nuk e prekte kush, edhe pse ishte musliman, për shkak se ishte në mbrojtje të Velid ibn Mughires. Një ditë shkoi te Velidi dhe i tha: "O Velid, nuk e dua më mbrojtjen tënde." "A ke gjetur dikë më të fortë se unë?" e pyeti Velidi. "Po," i tha. "Kush është ai?" e pyeti. "Zoti," i u përgjigj. Kështu, pasi e ktheu mbrojtjen e Velidit, shkoi dhe u ul në mes të Kurejshëve, të cilët po dëgjonin poezi. Poeti në ato çaste po recitonte: "Çdo gjë vetë Zotit është e kotë." Uthmani më njëherë ngriti zërin dhe tha: "Të vërtetën e ke thënë." Poeti më pas vazhdoi: "Dhe çdo e mirë që do të shuhet një ditë këtu gënjeve," i tha Uthmani, "të mirat e xhenetit janë të përhershme." Në atë kohë ishte zakon që të mos kundërshtoi poeti, kështu që poeti u drejtua nga Kureshët dhe u tha: "O Kuresh, kur keni filluar të fyeni poetët në kuvendet tuaja?" "S'kemi çfarë të bëjmë," i than, "pasi është në mbrojtjen e Velid ibn Mughires." Por Uthmani u tha: "Jo më, e kam refuzuar mbrojtjen e ti." Atëherë Kureshët u quan dhe filluan të arrahin derisa filloi të rrjedh gjak nga syri. Në atë moment vjen Velid ibn Mughire dhe duke qeshur i thot: "Ke qenë në një mbrojtje të mirë deri tani." "Jo për Zotin," i ktheu Uthmani, "mbrojtja e Zotit është më e mirë." "Syrin që e kam të shëndosh e merë malë që të rrjedh gjaku si tjetri për hatër të Zotit." Më pas erdi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe vendosi dorën e tij fisnike te syri dhe u lut derisa i u shërua. Vetëm mbreti i Abisinis në Gjashiu u ndikua nga muslimanët dhe pranoi islamin, por e mbajti të fshehur për shkak të gjendjes së vendit në atë kohë. Pasi profeti sallallahu alaihi wasallam fitoi në betejën e Bedrit, i dërgoi një letër ku e njoftonte që ka fituar. Kur i arriti letra, nuk pranoi ta lexoi në fronin ku qëndronte ulur, por u shtri mbi tokë, e vendosi letrën sipër kokës dhe e puth. Më pas u dha që t'ia lexonin. Kur e përfunduan, ra në sejgjde si shenjë falënderimi për Zot. Sa po muslimanët u kthyen dhe e lan Abisinin, në Gjashiu vdes. Kur i erdhi lajmi profetit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, u tha shokëve të tij: "Qohuni, të falemi për një burr të mirë, pasi ka vdekur një rob që donte Zotin dhe të dërguarin e tij."
autori tekstit Amr Khalid, lexoi Kenan Ismaili. Ilustrimi artistik Florent Rustemi.